Partia Demokratike ashtu siç ka udhëzuar dhe kreu i demokratëve Lulzim Basha, ka vendosur të ironizojë zgjedhjet e 30 qershorit. Njësoj si në Tiranë, simpatizantë të opozitës në qytetin e Korçës janë vendosur përpara qendrave të votimi duke ironizuar procesin e votimit. Si pionerë të Enverit, duke vendosur shami të kuqe në qafë, simpatizantët e opozitës kanë kënduar gjatë gjithë kohës këngë të ish diktatorit Enver Hoxha. Përkrasit e Partisë Demokratike shfaqen duke kënduar këngën Enver Hoxha Tunçatjeta, ndërkohë përshëndesin votuesit edhe me dy gishta. Përmes një deklarate në orët e vona të ditës së shtunë, kreu i demokratëve Lulzim Basha i ka bërë thirrje qytetarëve të përbuzin dhe të refuzojnë farsën e ditës së sotme.